Pas arrestimit të një personi për shit blerje vote në qytetin e Kuqovës, ambasadori e Shteteve të Bashkuara Jurikim ka dhënë një mesazh të qartë. Ai u tha se është në dieni të këtyre raportimeve për shit blerje të votave, duke kërkuar që të merren masa përkundrejt partive politike që akuzohen. Everybody who's qualified to vote should vote. And we have seen the reports about vote buying and vote selling. And we hope that law enforcement authorities will do their job. And if somebody is saying that they are buying votes on behalf of a political party, that political party should take action. Dhe në fakt nëse dikush thotë që është duke bler vota për një parti politike, kjo parti politike duhet të ndërmarrë veprime. Kjo deklaratë vjen pas arrestimit të koordinatorit të Partisë së Lirisë në Kuqovë, Kristo Agalliu, dhe vënjes në nënhetim të qytetarit Agronduro. Ky i fundit ishte filmuar teksa fliste në telefon me Agalliun dhe i kërkonte 15.000 lek për 4 vota.